Pse makinat harxhojnë më shumë karburant kur është ftohtë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mesatarisht, në një temperatur prej minus 7 gradë Celsius, një makinë konsumon deri në 12 më shumë karburant se në stinën e pranverës ose verës. Ka disa arsye për këtë. Motorit i duhet pak kohë për të arritur temperaturën optimale kur punon në mënyrë më efikase. Moti i ftohtë ul presionin e gomave, gjë që mund të rrisë rezistencën e rrotullimit dhe konsumin e karburantit, kontrolloni periodikisht presionin e gomave. Ajri i ftohtë është më i dendur se ajri i ngrohtë, duke rritur rezistencën e drejtimit dhe konsumin e karburantit. Në kushtet kur ka borë dhe akull në rrugë, rrotat lëvizëse rrëshqasin më shumë, gjë që rrit edhe konsumin e karburantit.